Avokati Sparta Ngjela deklaron se protesta e thirrur nga Sali Berisha më 6 dhjetor është një lëvizje anti-europiane. Në një intervistë për Euro News Albania, Ngjela nënvizon se nëse ndërkombëtarët do të kenë prova të reja për Berishën, ky i fundit do të jetë në rrezik. Lëvizje anti-europiane, pse e bën? Nuk e di. Ose Sali është në deficiencë mendore, nuk kupton fare nga politika dhe nga interesi kombëtar, ose është kundër interesit kombëtar këtë e zgjidh koha. Mund të jetë mle, finat, pse ma bët? Ka edhe një arsye të tretë. Doni që të bashkohemi me Bashkimin Evropian. I thot Washingtonit se ai është aleati ynë kryesor që do të na fus në BE. Ky thot un jam këtu, po të dua nuk ju lë. Mund të jetë edhe kjo. Janë hipoteza, versione. Ata e din historinë, kanë përshtypjen se këtë optik kanë që ky është në hall dhe nuk di si lëviz nga halli. Nëse kanë prova të tjera, ky është në rrezik. Rrezikohet më shumë, thekson Ngjela. Partia Demokratike do të organizojë një protestë më 6 dhjetor në të njëjtën ditë kur në Tiranë do të zhvillohet samiti i BE Ballkani Perëndimor. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.